Apo në të nëruar teleshikues? Ok, jemi sigurisht duke folur për samitin për Ukrajinën, jemi duke folur për që ka ndodhi sot, peshën në rolin e Shqipërisë dhe vendeve të rajonit në luftën e Ukrajinës, mundësit për të ndimuar atë. Kush fitoi nga ky samit? Shqipëria, fitoi Zelenski, fitoi Rama, fitoi Vučić, çfarë fituan secili prej tyre në këndvështrimin e të ftuarve të mi? Në pjesën e parë, disa prej të ftuarve të mi në fakt nënvizuan pranin e Aleksis Soros në samit. Ta shohim pak regjia foton dhe diskutojmë pak më në detaje dhe marrë mendimin e gjithve, pasi jo të gjithë u shprehën. Për shembull, Zhulali, keni koment juve për pranin e Aleksis Soros në samit? Nëse mbani mend, derën e kaluar që kam qenë në këtë studio, e kam ngritur si edhe si shqetësim, edhe si pyetje, që çfarë bën një njeri si Aleksis Soros që është i kudëndodhur dhe në çfarë cilësie në takime të nivelit lart ku marrin pjesë vetëm krerë qeverish apo shtetesh. Unë nuk di që Aleksis Soros të ketë statusin në një të dërguarit posaçëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk ka as ndonjë ofic zyrtar që ta përfaqësoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai është një trashëgimtar i një perandorie financiare, siç e kemi thënë dhe më herët. Normalisht, ajo që duam të dim është që ky njeri, i cili është një fotografi jo e bukur ajo që shikojmë, sepse pas kryeministrit shqiptar që ndron delegacioni i Republikës së Shqipërisë. Po t'i shikoni në radh, po të shkoni në fotografinë e gjithë përfaqësuesve të samitit, të gjithë prej tyre, të gjithë presidentët apo kryeministrat që marrin pjesë, kanë përfaqësuesit zyrtar të shtetit të vet. Askush nuk ka një njëri tjetër që vjen nga një shtet tjetër apo që përfaqëson diçka tjetër nga pas. Vetëm kryeministri Rama ka nga pas dhe në një fotografi që është e ngusht, normalisht pas ti duhet ishte ministri jashtë me njëherë dhe ministri mbrojtjes, sepse kjo ishte një ngjarje ndërkombëtare, do të flitej edhe për mbrojtjen, kështu që dy personat kyç, edhe për protokoll, pas kryeministit dhe në fotografin kryesore, duhet ishin këta të dy. Në vend kësaj, në shikojmë ministrin e brendshëm dhe Aleksis Soros, dhe bashkë me të dhe dy antarë të tjerë të stafit të Soros. Kjo është krejtësisht anormale. Jo vetëm kaq, por sigurisht ai vjen për interesat e tij financiare, edhe politike, sepse ka deklaruar që do të ketë një angazhim politik. Ama kjo Shqipëria jon është shumë e vogël se edhe ca vende të tjera ku interesat e Soros janë shumë të mëdha, sepse edhe përfitimet financiare janë shumë të mëdha, askush nuk i ka dhënë këtë status Aleksis Soros siç e ka dhënë Zoti Rama. Askush nuk i ka dhënë flamurin e shtetit vet siç e ka dhënë Zoti Rama. Kjo është anormale dhe është unë nuk e di se si në Shqipëri nuk ngrihen me të madhe, duhet ngrihet nga gjithë njerëzit kjo pyetje. Duhet të ketë një lloj proteste se është anormale cili që cili dyshimi që ju keni? Pse për shembull dikush do pyetë, po pse të mos jetë aty? Është një filantropist, po, është njëri me ndikim. Po në vend aty nëse mund të jetë dikush tjetër. Çfarë përfaqëson? Ne eni shkojmë në kuti dhe votojmë dhe zgjedhim përfaqësuesit ta. Zoti Rama, edhe pse me zgjidhje të vjedhura, ama ka nxjerr fytyrën e vet dhe ka thënë, "Un jam përfaqësuesi i Partisë Socialiste, kandidoj për kryeministër." Me hir apo pa hir, ka dalë si rezultat nga këto votime. Njerëzit nuk e kanë votuar Aleksis Soros dhe as nuk e njohin se kush është. Dhe nuk mundet ai që të përfaqësoj zyrtarisht figurën, fotografinë e shtetit shqiptar. Është anormale. Për të mos shkuar pastaj tek interesat që ai përfaqëson, tek interesat që ai ka, deri ku shkojnë, se mënyra se si ato janë shfaqur deri tani janë krejtësisht të errta. Ajo që ne dim është agenda e tij në Ballkan, ka promovuar agendën e Ballkanit të hapur. Kjo është një tezë që është ngritur dhe është promovuar dhe është sponsorizuar nga Rusia për të ngritur edhe një herë hegemoninë serbe në rajon, për të rikrijuar edhe një herë botën serbe, gjë që bie ndesh me interesat kombëtare shqiptare. Kështu që agenda jon kombëtare dhe si shtet nuk përputhet me këtë agendë të Aleksis Soros. Unë nuk di se çfarë agjende tjetër mund të ketë ai, nëse Zoti Rama i ka dhënë ndonjë premtim apo përfitim tjetër financiar, por të paktën këtë që dim, e dim që kemi një problem që nuk mund ta pranojmë dhe ta marrim si një qenë. Dhe thjesht për faktin se ai është një në fund fundit përfaqësues i një perandorie financiare siç e thash.
Për më tepër që edhe vetë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Soros njihet si njëri që mbështet agendat majtiste, por të cilat kanë shkuar në një lloj ekstremi, dhe të cilat nuk përputhen fund-fundit edhe me vlerat konservatore dhe tradicionale që ka kjo shoqëri. Pra, në çdo kundërshtrim nuk kuptohet dhe është jo normale kjo lloj sjellje, jo vetëm e Alex Soros, por ajo që është e rëndësishme për mua është sjellja e kryeministit shqiptar. Okay. Sa i fund-fundit është një shtet asiguruar. Ta diskutojmë. Të duket normale? Nuk është normale, po jo inexistente. Do më thënë, ka momente historike edhe rrethana kyçe për shembull.